Ardi Veliu nxjerr sondazhin e agjencisë suedeze për policinë, ja bilanci vitit 2020 për kriminalitetin në vend. Drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu ka prezantuar sot sondazhin e një agjencie suedeze mbi perceptimin e qytetarëve për punën e policisë së shtetit. Veliu tha, ky studim duhet marrë si tet i besueshëm pasi është bërë nga një agjenci huaj e pavarur dhe pas një konflikt interesi. Drejtori i policisë bëri bilancin e vitit 2020 krahasuar me vitet e tjera duke treguar se aktiviteti kriminal ka pësuar rënje drastike, por pa përmendur faktorin pandemi e cila ka ndihmuar pozitivisht në uljen e kriminalitetit. Jam i kënaqur që ky vlerësim për policinë e shtetit është kryer dhe hartuar nga aktorë të pavarur. Ndihemi të vlerësuar për konkluzionet që ka arritur ky studim, ku vërehet përmirësimi i vazhdueshëm në disa tregues. Policia e shtetit i ka kushtuar rëndësi policimit në komunitet. Jam përmirësuar normat dhe standardet e punës. Ndalemi në disa tregues konkret. Vrasjet me dashje kanë ardhur në rënje të vazhdueshme, nga 102 në 52 dhe në 44 këtë vit. Vjedhjet me armë kanë rënë nga 94 në 2013 në 14 në 2020. Është rritur edhe fuqia zbuluese. Vitet 2018, 2019 dhe 2020, pasi policia e shtetit është përballur me sfida të mëdha, duke qenë se pandemia ka bërë të sajën. Policia e shtetit ja dolit përballet me sukses ndaj sfidave. Kemi marrë masa dhe kemi mbajtur qëndrim ndaj punojësve të policisë që kanë shfaqur të meta nga ana profesionale. Rezultatet e këtij studimi janë më pozitive se ato të 2018-s. Ky studim do t'i vlej policisë për të marrë të mëtejshme në të ardhmen. Në disa tregues ka një rënje të lehtë, por ne do të punojmë në vazhdimsi për të bërë më shumë përmirësime në shërbim të qytetarëve, ka thënë Veliu.